Sipas ekspertëve të shëndetit, një pjesë e konsiderueshme e njerëzve nuk marrin mjaftueshëm vitaminën D, dhe kjo është mjaft shqetësuese duke pasur parasysh që vitamina D luan një rol kaq të rëndësishëm në organizëm. Mungesa e saj mund të shkaktojë simptoma të tilla si dobësi të muskujve, dhimbje të kockave dhe ndryshime të humorit. Shumë njerëz anashkalojnë një nga shenjat treguese të mungesës së kësaj lëndë ushqyese. Kjo sepse disa simptoma të mungesës së vitaminës D zakonisht mund të ngatrohen me simptoma problemeve të tjera shëndetësore. Një ndër to është dhe lodhja kronike që mund të ngatrohet me lodhjen nga plakja ose stresi. Pra, nëse vëreni se ndjeni më të lodhur se zakonisht, pa marrë parasysh sa flini, shkaku mund të jetë niveli i ulët i vitaminës D. Çfarë tregojnë studimet në lidhje me lodhjen dhe mungesën e vitaminës D? Studime të shumta të rasteve të ndryshme kanë treguar se ekziston një lidhje midis niveleve të ulta të vitaminës D në gjak dhe lodhjes, por jo vetëm kaq. Një studimi i vitit 2014 tregoi se simptomat e lodhjes përmirësuan ndjeshëm pasi nivelet e vitaminës D të pacientëve u normalizuan me marrjen e shtesave. Edhe një studim tjetër i vitit 2016 pohoi të njëjtën gjë, pra se lodhja lidhej drejt për drejt me uljen e niveleve të vitaminës D.